Nëse nesër bën sukses, kush do të jetë i primi që do të flas keq? Jo armiku yt, dikush që njeh. Sot do të shpjegoj pse ndodh kjo, nga vjen kjo kulturë e zhurmës ndaj suksesit, dhe si të mbrohesh prej saj pa u bërë si ata. Kjo nuk ka filluar me ty. Ka filluar me dekada varfërie kolektive. Kur të gjithë jetonin njësoj, varfër njësoj, të kufizuar njësoj, krijohej një ekuilibër i rrem. Jemi të barabartë, sepse të gjithë kemi pak, dhe sapo dikush del nga ky nivel, ai ekuilibër thyhet. Njerëzit nuk zemërohen me suksesin tënd, zemërohen me pasqyrën që u mban. Ti u tregon se është e mundur, dhe kjo është gjëja më e dhimbshme për ato që ka zgjedhur të qëndrojë. Por ka edhe ana tjetër e medaljes, dhe kjo prek edhe ty. A je ti ai që kur sheh dikë të suksesshëm, para se të ndihen frymëzim, ndjen diçka si shpim? Nuk je i keq. Është mekanizëm i trurit, krahasimi social. Truri i njeriut krahason vazhdimisht, dhe dikur të ishe më i ulët se pjetri, do të thoshte rrezik. Por tani, ky mekanizëm i vjetër po të bën të shohësh suksesin e tjetrit si kërcënim, jo si mundësi. Dhe kur e sheh si kërcënim, ndalesh të ecësh vetë. Çdo herë që sheh dikë të suksesshëm, ndroje pyetjen, nga pse ai dhe jo unë, tek çfarë ka bërë ai që unë mund ta bëj? Kjo pyetje e vogël ndryshon filtrin e trurit, dhe truri fillon të gjejë rrugë ku para shihte mure. Të gjitha këto kode, zilia, krahasimi, bllokimi kolektiv, janë ato që kam analizuar në thellësi në librin Kodet sekrete të pasurimit. Komento KODET poshtë dhe ta dërgoj falas direkt. KODET. Të mërkurën. Do të flas për diçka që shumë shqiptare mbanin brenda për vite. Çfarë nuk të mësoi shkolla kurrë? Të mërkurën. Ora 12.